se nuk do iki kurrë nga ne. Dhe sot kemi ardhur të bëjmë tatuazhin Keti. Do ta kemi të dokumentuar në trup, nëse ne do harrojmë një ditë gocin, nuk do ta harrojmë dot, pasi edhe kur të plakim do ta kemi në trup. Tatuazhin. Dhe juve do thoni se si ka rënë këto të katërta në një mendje për të bërë të njëjtin tatuazh. Nuk kemi rënë. Çfarë mendje, më fal. Forma, madhësia, vendi ku do e bëjmë, akoma nuk e kemi Forma e vendosur. kokës e kecit. Më fal Kiama, Me blush apo pa blush? Kemi disa opsione, t'ja tregojmë një herë? Hajde, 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 spito, spito, spito. I shohim një herë opsionet që kemi A zgjedhur. ngjan, a ngjan kjo me mua? Jo. Tani. Shumë keci butë, shumë keci lumtur. Prit, tani para se të kalojmë te keci i lumtur që bëm, një opsion, a mundem? Po. Opsioni i parë që ne gjetëm ishte ky, po Kenzo tha që është shumë i shëmtuar dhe nuk mund ta vini këtë në trup. Dhe Mua ne më duket shumë artistik për shembull. Nuk e di se çfarë thon gojët e liga. E, Mua më duket shumë artistik. Nuk më pëlqen. Ngjan pak si dhia Skënderbeu. Ngjan sikur është një dhije smur. Me blush te faqja. Ka veshët e rëndë, si duket si. Ka çerpik. Po, si ne. Unë mendoj ta shohim një herë të printuar edhe Për madhësinë. po, të procedojmë Për nga aty. madhësinë edhe ku do ta bëjmë, për vendin. Po. Ato viza A, këtu. tani na hapët halle të reja. Më fal, këto viza ato që ka keci, mos janë gjë blush. Po, Po, sa po e thame ma. Është dhe highlighter i përzier. Po, e ke thënë ta bëj po. Okej, super. Ti printon? Ku do e bësh ti Klea? Okej, aq aq. Po mendoj ta bëj këtu. Se s'kam asgjë këtu. Nga ana tjetër kam. Unë kam aty. Mrapa po ta kam. bëj aty. Po ti Ema? Unë do e bëj këtu, brenda krahut. Unë këtu që Këtu që të duket kështu, domethënë edhe në dimër mos ta shikoj shumë veç unë dhe në verë vetëm kur jam në plazh ose kur vesh. Unë nuk jam shumë për këtu, As sepse e mua s'ma kam. pëlqen Nuk e di aty pse shumë. më intrigon pak pjesa Po, këtu. edhe mua. Edhe ty? Bëj gjithmonë foto kështu. Tu mbrapa? Po, edhe do dalë gjithmonë në fotot e mia kështu. Okej, printojmë një herë dhe pastaj Po. vendosim. Ju të dyja do e keni një të njëjtin vend, ne dyja jemi në botën tonë, si gjithmonë. Sigurisht që po. As tek tatuazhi nuk mund të ishim në një mendje, as tek tatuazhi. Po sepse mua më pëlqen këto, nuk dua të jem shumë në trup. Ua, jam kam një pyetje shumë të bukur. Po për shembull, janë ta çunat që janë të lidhur dhe bëjnë tatu fytyrën e të dashur. Fytyra ashtu. Po, ndahen pastaj. A vin këtu dhe pendohen se Bëjnë ma fshi? skeleta pastaj, bëjnë kështu, mumje. Çfarë tatuazhi më kështu që kam bërë? Pas bërë unë. Çfarë ke bërë ti? Nga fytyra ish. Fytyra ishe? Sa e bukur pas ka qenë, gjynaf që ke E ke bërë qenë? Jo, ma jo, është kjo. Pas ka, të ka puçin e madhe gjithmonë dhe në verë? Po. Ah, Sa interesante që e ka. Prandaj nuk duhet bëjmë. Tu është ishi tjetër. A, dhe të pastaj. Ti përsëri. E, o zemër një tip paske, femra. Nuk e po, nuk është ndryshon. Keni me frikë? Keni emocione, Klea ka shumë tatuazhe. Klea, dhëmbin? Shumë tatuazhe. Ky është tatuazhi 7 që do bëj. Okej. Për ne shtata është shumë, po më duket E se po dini bëj që serum. mua më kanë thënë që tatuazhet do të jenë gjithmonë tek. Nuk e di nëse është, a është e vërtet? Regjia s'ka mikrofon. Jo? Ja. Po çfarë, pse supozimisht Okej. tatu ka dhe çift? Për me fitu ne më shumë lek. A ka dhe Ah. çift? Jo, më thjesht do të jenë numër tek, për shembull jo 8, por do të jenë 7 ose 9 ose 1 ose Kone piratëve, po. Tani shiko, unë jam Okej, u thash që kam gjuar. unë jam pak frikacake. Kështu që do ta bëjnë goca në fillim. Unë do t'i mbikëqyr, do ta bëj e fundit. Okej? Ky është Dario, do bëj kecin tim sot. A ke emocione Dario se bësh kecin tim? Po, sigurisht që po. A është tatuazhi më i bukur që ke bërë ndonjëherë? Sigurisht që po. Hajde, fillojmë. Si dua unë të më përgjigjesh në mashkull. Të besoj verbërisht. Ky është tatuazhi im i 7, e kam numër 8. A shikoj të po? Sa cute! Oh my God, sa cute! Tash unë e kam të një tatu, i bie që ky është i dyti. Edhe janë dy tatu i thon, unë kam dy flutura. A quhet që janë tre tatu apo jo? Po. Quhen që janë tre. Okej, do të thënë do më hecin bar. E ke bërë në një seancë ato dy flutura? Po. Okej, kjo pas ka qenë arsye që mos më ka ecë marrë se dy tatu kam pas, kështu që ky është i treti, vulose këtu. Dhe Prit, Unë e ço, dua- po, kam dhe ti? po, unë e dua që Nuk mos më duket shumë tatuazhi, prandaj vendosa këtë zonën këtu, pjesën e kësaj. Mos më duket shumë. Po. Nuk do të më duket shumë në Rri fakt. pak drejt, Po. rri kështu. Drejt, okej. Do të thënë këtu. Kështu. Kështu. Po, të vi kështu si si lezetshëm, kështu si siç është vetë ai, kështu i qeshur. Ah, super. Perfekt. Uuu, sa i bukur! Të vdes mame për ty! Më vdes sa më si ta macet! Mirëmëngjes! Sa i bukur! Wow! Kjo tatuazh është tatuazhi më i çuditshëm që kem dëgjuar. Emri i një të ishte dashur një goce se kishte bërë të byqa. Edhe erdhi babi saj, më tha dua patjetër t'ja mbulosh, se përveç emrit ishte edhe një shigjet dhe tregonte fiks. Çfarë thua? Po, më fal, po. Qa qa bëri? I bëra një trëndafil, e keni në Instagramin tim. Trëndafil. Po se kanë kuptu njerëz se ishte cover up shumë i suksesshëm, Po edhe normal, s'duket. normal, normal. Tani, unë e di që do ta bëj këtu, po nuk e di nga krahu majt apo nga i djathtë. Do të thënë, i djathtë është nga i djathtë apo nga i majti. E majta dhe e djathta janë relative. Pa, o sa ndihmon, dhe nuk nuk Krau i zemrës është i majt, pra po e deshe shumë dhe nga e majta. Okej, e dua shumë. Krau i çmendurive është e djathta, prandaj unë Po jam aventurat e çmendura është nga e djathta. e djathta atë. Nga e djathta ta bëj? Po. Cute! Love it, love it, love it, love it. Nuk më tha, po këto shumë, di që a vjen shumë e qeshë do të lëviz. Edhe Loko më tha mos lëviz do të dali tha keci me mustaqe tek duart. Ah! Ah! Nëna ime thot që po kundolise do e du shumë burrin. Ma do më dhemi? Po. Lutem, jo, jo, të lutem, jo, të lutem, ama, mirë. Bukuria do sakrificë. Jo, jo. Mos Duket lëviz, vetëm sikur po bëj serum. mos lëviz. Unë po e bëj tatuazhin, shifeni, po unë mu nuk më dhembin, po ka një problem që ka ca zona të caktuara që unë kudulisem shumë dhe po mundohem të fokusohem shumë që të mos qesh një nga kam emër shumë gjitur dhe e dëgjoj çdo gjë që thot. Dhe Përmend mua. edhe dy se po kudulisem shumë dhe nuk duhet qesh që mos më lëviz. Qa kem bërë deri tani? Hundën, buzët, mjekrën, ë? Edhe syrin. Loko është shumë loko, i bën shumë shpejt tatuazhin. Kuku sa të dhim, ka o zot mos provo. Ah, kuku! Zemra, sa më dhem! O shumë e dhimbshme. Pse është kaq e dhimbshme? Është si dashuria. Ti shik, ua, ua, si dashuria, çfarë tha? Okej, tani do e duroj. Ma fute në mendime. Tani do e duroj. Le të digjem për dashurinë, le të shkrumbohem, s'ka problem. Për dashurinë time ndaj Kecit, mjafton. Prime kaq ishte. Dario po mundohet të tregohet shumë i kujdesshëm, solli të jaspi. Edhe po mundohet të mos më qesh, po u kudulisem, mezi po e mbaj qeshpen. Shifeni. A do e bëjmë kështu pika pika me ty. Kjo pjesa këtu. Do e heq makinetën, do punoj vetëm me gjilpër, kështu. Tuk, tuk, tuk. Loko, unë jam pira, mund të shpijem pak të lutem. Si që shifni, Loko e mbaroj, ë? Është më i shpejti, më i shkati, qa... Po pra, qa e në horoskop ti? Patëm një dash, varja. Kot nuk thonë që tatuazhi ka do me Por edhe thënë. ti? Po! Edhe unë e mbarova. Tani po fillon dhëmbi. Shushu që jam gjallë. Nuk e di se si rezistova. Keci im u mbyt. Mbarove? Sa i bukur! Ua, ka dalë shumë i bukur. Ua, ishte që ka vendi perfekt për këtë tatuazhin. Shi sa i bukur. Unë e mbarova me sukses. Do e shoh në mëngjes, do zgjohem kështu. Momenti i së vërtetës, momenti i së vërtetës. A të pëlqen? Super! 3, 2, 1. Oh! Sa cute. Faleminderit Loko, je shumë i mirë. Dita. Si më dhe pak sa cute është! Ah, sa i bukur. I love it. E, më pëlqen shumë. Hajde Sidomos Kris, është të shumë bëj edhe fin. ti. Hajde pra. Si jemi? Nuk më shokush mendja. S'na do vërtet. Shive pak Nuk të na treja do bashkë. Shive vërtet. pak të treja bashkë. Po si mund ta bëjnë tre veta dhe një jo? Na e fute, na leni ta bëni. Nuk të dhëm fare, hajde unë. Futu bëje. Do ikësh si pa e bë, ec aty. Jo. Shtriu. Ku do e bësh? E ka ndarë. Okej, Hajde. nisu. Ktheu. Ktheu. Shiko sa bukur, do e kemi matchy matchy. Ndërsa unë dhe Klea deçi deçi. You can do it. Vazhdo, je, je e fort. Je nga cërriku. Bëje cërrikun proud. Jepi. Pa, Trega a je kush je? dukesha pra, apo si je? Kush ishte nga cërriku? Pas patriot. Në vërtet? Edhe unë tha se di. Kush nga së largu tha dhe unë. E po sa i bukur, Ne a? besojmë te ty. Jo, jo, Kristo. Krista! Hidhu, hidhu, ha hidhu, hidhu. Ku do shkosh? Hidu! Frik! Nuk Ura, ka po! frik! Shtriu! Shtriu. Hajde. Shpejt. Do me A ikti. keni kështu mjete që mund ta mbajmë? Mjete lidhëse. Ja, ja, gjashtë çuna mund ta marr. Okej, A do ta bësh apo do të sjellim gjashtë meshkuj të të mbajnë? Ta bësh me zor, me dhunë. Jo, do ta bëj. Okej. Okej, super. U Ishte vendos. përgjigje jo e plot, po po e marr të mirë që është do ta bësh. Okej, bravo. Fillojmë pra, do ta Nise. bëj, ta bëj. A je gati? Po, po. Unë jo. Ua. Ua, kjo është fiks që po po bëj serum që të bërë. O, po, po. Ah! Më fal, pse ku të niseshin ato kur kjo dhe? Ah! Kjo dhem! Sa do thosha që je më e forta, more. Po, po. Mbarua? Po, Mbarua? po. Ai! Më dhem! Ba, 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 ba! Sa ka qenë maksimumi që ka zgjatur një tatuazh? 12 orë. 12 orë pa pushim? Me pushim, Ua, të merr. 12 orë seancë. Ta gëzosh edhe nesër shkon në plazh. Që nesër? Shaka, Po sa duhet rri pa plazh? dy javë. As Dy nëse po Ja, As mund të nëse premte po do iki do zhyte, more. E shef që s'u dhimte fare. Si, si po bën serum? Edhe bëri shumë shpejt. A është tatuazhi më i shpejt që keni bërë? Ishte më e forta, që është e vërtetë. Bravo, Kristo. Po ti, pyete pak Lokon. Loko, hajde këtu! A e më na e ma, të merr me sy. Normal, dramatike. Unë e kisha në bri. E ti ke të drejtë. Time dhe nuk kam nuk kam pas. Po, në fakt ti e ke pas në pozicion më të E, keq. ai të tregoj Po pak. dhe unë e kisha në tull, ja, si veni pak në tull. Si veni pak. Tani unë dua që ju të bëni një screenshot. Prit. Ju që po e shikoni. Tani do bëjmë unboxing me ne. Tatuazh haul. Si veni sa cute duket. Bëni dhe një keq tatuazh na dërgoni në DM. Po fix. Jo, nëse jeni nën 18, mos bëni tatuazhe. Jo, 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 jo. Sidomos emrat ose fytyrat e të dashurve ose Tashi, syt. Bëni një screenshot edhe mos na ndodh. As mbi 18 mos i bëni kurrë. Ikim? Ikim. Do bëjmë dhe një gjë të fundit para se të. Stilolaps. Duke qenë se këtu paska emra të gjithë atyre që kanë ardhur kanë për tatuazh, ne shkruajmë goals. Po. Okay? Me që okay. erdhëm me qëllim të përbashkët. E vërtet shumë e bukur kjo. Janë?